Përshnetje miqtë e mi, uroj ta keni kalu edhe sot një ditë sa më të bukur. Sot, në fakt rrallën për një bet e ka TikToku. Ky TikToku qysh se doli, o bëm smur mas internetit, tanëve bash një vend na mlodhi, tu i shit me njëni tjetrit. Këtu njeriu me 5 vjet shkollë, me të tanë e rraskapitun, po na hiqet fort i hollë e na shet men si i ditun. Si i ditun men na shet, që tri herë ka mirë klasë parë, jam thot me universitet, Shpejt pres masterin me marr. Këto shumë hiqen si gangstera, shpesh edhe tu na kërcnu, do tjerë bojnë si guzhinjera që veç vezë dinë me fërgu. Nuk shkojnë kishë, as shkojnë xhami. Ah me de që s'shembet bota, këtu na japin teologji, sa që habiten prifti e hoxha. Këto jo pak statuse hedhin, mos t'ju duket hiç çudi. Dhe hajduta që natën vjellin, po i thërrasin këtu zotni. Këtu sheh femna të papame, Sa kërkun në jetë si nesha. Ka tri herë me burra t'ndame, Tu na u hek si virgjinesha. Këtu s'pushon tu na shit men, Sikur njofin politikën. Do na hiqen biznesmen, Që s'e bojnë një hajr ton ditën. Çka prej trunit këtu nuk pjellin. Ai tash na janë bo shumë. Gjana të kopjuma hedhin, Edhe thojnë e kam shkruan. Sot këto tipa rrinë tu u qa, kanë fillu me qitë dhe fjalë. Se kanë nis lajket me ra, boja krejt ashtu ju dal. Ju përshnes një mramje të bukur në vazhdim. Respekte.